Një avion i kompanisë ajrore Wizz Air që ishte nisur nga Venecia e Italisë për në Shkup ka përfunduar në Prishtinë. Sipas asaj që shkruan Corriere della Sera, Airbus A321 Neo i kompanisë hungareze me kosto të ulët u përpoq të ulej në aeroportin e Maqedonisë së Veriut për gati 2 orë, por pa sukses. Kështu pasi i kishte ardhur rrotull aeroportit të Shkupit për plot 17 herë, ai u drejtua Prishtinës në Kosovë ku ul pa probleme të mëtejshme. Linja ajrore ja atribuon problemin motit të keq, edhe pse avionët të tjerë u ngritën dhe ulën në të njëjtën kohë, me dukshmëri të klasifikuar si maksimale. Aeroplani me 239 vende kaloi disa herë mbi aeroportin Maqedonas në një lartësi shumë të ulët. Avioni u nis nga Venecia në orën 14:33 dhe ju afrua Shkupit në orën 15:41. Nga ai moment ai bëri disa rrotullime pa mundur që të ulej në pistë. Në orën 17:33, avioni filloi të shkonte në veri me destinacion Prishtinën dhe ul atje në orën 17:55, më shumë se 3 orë pas nisjes. Wizz Air konfirmon se fluturimi me kod W64752 nga Venecia në Shkup më 25 nëntor është devijuar në Prishtinë për shkak të kushteve të këqija të motit në Shkup, i tha Corrieres linja ajrore. Të gjithë pasagjerët do të transportohen në Shkup me transport toksor. Siguria e pasagjerëve e ekuipazhit dhe avionëve tanë është përparësia jonë kryesore dhe ne falenderojmë ekuipazhin tonë për profesionalizmin që treguan dhe pasagjerët për mirëkuptimin e tyre, shprehen nga Wizz Air. Megjithatë, linja ajrore nuk sqaroi pse avionët e tjerë u ulën pa incidente në Shkup, ndërsa avioni i tyre mbeti për rreth 2 orë në ajër.